Prishtinë pranë virusa dhe ndryshimi i herpasishëm i temperaturave ka rritur viroza testinës në qytetin e Shkodrës. Rastet në poliklinikën e specialiteteve janë shtuar ndeshëm, sidomos ditët e fundit. Sipas mjekut e Gjirlezha, më shumë janë prekur të sëmurët kronik, fëmijët e vegjël dhe mosha e tretë. Është stina e virozave dhe alergjive. Në këtë stinë është edhe ndryshimi i temperaturave dhe të smurët kronikë, sidomos me probleme alergjike, në stinën e pranverës acaruan, pra kanë atë kurben e kulmit të acarimit të simptomatologjisë së smundjeve alergjike. Moti i paqëndrueshëm edhe këtë ditë të fundit nuk ka ndikuar pozitivisht në ecurinë e smurëve të simptomatologjisë së smundjeve alergjik dhe ka pas edhe raste të shtimit të tyre, sidomos tek fëmijët, moshat e rritur apo edhe në moshën e tretë. Mjeku Lesha thotë se numri atyre që preken nga viroza dhe që vinë për të diagnostikuar mbrënda një dite në poliklinikë është rritur ndjeshëm, pa llogaritur edhe ata që i drejtohen Spitalit Rajonal të Shkodrës apo qendrave shëndetësore. Poliklinikë këto vizitat ambulatorë janë shtuar, sidomos në klinikën e alergologjisë, pra se si thamë edhe më parë, janë shtuar simptomatologjia sepse shkaqet janë prezente, pra polinozat, pleurat e shtëpisë, mykrat, edhe ndryshimi i temperaturës dhe i motit që nuk është në favor të këtyre simptomatologjisë. Në këtë rast, mjeku Lesha jep edhe këshillat e duhura për parandalimin dhe shërimin e shpejtë të virozave. Të smurë që janë rishtas, pra alergjik, një simptomatologji me teshtima, me rrjellje hundshme, me bllokim hundshme, krumje sysh, duhet të shkojë mendja se mund të jenë një simptomatologji e alergjisë. Atëherë duhet të drejtohen te mjeku për të diagnostikuar dhe për të trajtuar edhe më tepër. Gjatë ditëve të fundit janë vënë re ndryshime të shpeshta të temperaturës, çka bën që të gjithë të jenë të rrezikuar për të prekur nga viroza testinës, por kryesisht fëmijët.